Përshëndetje, mirë se erdhni në Krip dhe Biber, unë jam Alpjo. Unë Indriti. E sot kemi një recetë fantastike. Opa, fantastike. Një recetë, pau. Kemi një fileto gici, der, me tartuf. Mund tjetë dërkuce. Fetem. Jo, dërkuce. A, dërkuce. Ska gjo? Një dhe gjoj, fileto dërkuce të bëtërkuce. Rëcika është një fileto shumë, është i bardhë, i bukur, dhe me kërpurdha, me tartuf, dhe me shumë gjëra. Me qef karamelizuar, mjafton t'i me një qenim gjithë ingredientet që na duhem me gramatura edhe vazhdojmë direkt me gatimin e sot. Yes! Fileto gici me tartuf, për 2 persona ju duhen 2 fileto gici, 1 litër qumësht, 125 gram pure patatesh, 50 gram krem tartufi, salat mix, 50 ml uthull balsamike, 50 gram galet, 20 gram mustard, spango, 50 gram pomodorini, 70 gram parmigiano, 2 kërpudha, 400 ml pana, 3 thelpi hudër, krip dhe piper. Pra, sot kemi një fileto gici deri që nuk ka se ka në shkencë të madhe për të bërë, por dy shpjegojmë që si të bëjmë një krem tartufi me patate, por që përdojmë të fjokit i patate që janë pure që gjashtë bërë për para, është sarë, është grirë pluhur dhe kjo regenerohet mërën dhe qumsht. Pra, do fillojmë tani direkt, vendosim një të njere, edhe kjo është një saq krem shumë i mirë. Shumë i mirë, shumë i shpejt dhe gjithashtu plot shije. Ta është më dita bëjt të gjithë, jemi nërë parë që kemi sjedhë se recetë në Shqipëria shumë e mirë, edhe është një shka shumë e bugur, sepse nuk keni nevoj zini patatet, shtypni patatet, e gjithë e vjetë, tjera, tjera, groni qumë që gjëra, kemi pluhur. Për pak momente e bëni vetë, e bëni në... Fantastik. Obla. Edhe nuk është kimik, se gjithë mendojnë pure kimik. Nuk ka kimik fare, kjo është pure, është bërë pure në per të fabrikat që bërë pure. Janë tharë patatet. Është tharë pure. Dizidratua, no? Edhe është bërë me fjef, të u, si që vetë, fjoki. Fjoki janë... Fletë, si... Si pluhur. Pluhur. Shumë thjeshtë. Pra, hedhim qumshim. Gjithashtu, dy pana. Pana guzhine, gjithmonë, ju të ëmbëlle. Pastaj, do marim një tablet knorë. Tabletik nërë të vendosin këtë qumë, zi t'javë një shije ekstra, shumë të mirë. Mund të zgjirëni, mund të jetë në tablet vici, që ka një aromë shumë të forë, shumë të mirë, ose një tablet perime, që është më delikate, e shumë e thjeshtë. Piper, mos të kurseni me piperin, se piperin me tartufin shkojnë shumë. Shkojnë shumë mirë, edhe panën, që një me thënë, si ato skutit e kolinozit, shtrydi një nga zipër. Që të gjerim gjithet. Edhe mos të friksoni, nëse keni dëgjuar që tartufi kushton 200 euro kilja, është shumë e vërtet, por kremi tartufit ka pak përqinje tartuf, po ka gjitha aromen, se fundi është një krem kërpullash, por që ka një përqinje 10% tartuf, edhe shumë i lirë një kavernos kushton diku nga 6.000 lek të vjetra, po 200 lek të vjetra. Vendosim piper, mos keni frik me piperit, mos që një si përfaqe me piper. Pra, piper, do e lem dërvaloj pak qumshi, dhe sa të marrë valjen, dhe pasaj dhe edhim direkt plurin e patates, që do i shpegojnë pasaj si ta. Edhe tartufin, dërko bërë një gadi djath parmigiano, që duhet pak tjetër. Gjot gja djath parmigiano, do i edhim rrënda ke kremi, por të bëjmë me vërtej një krem super, super, super të mirë. Edhe parmigiano duhet. Ola, po saronit bëjnë një spango, këmë marketet konat për me lidhë filetët që i majmë rumbu lakta. Ose atë majmë penin në që qepim përde. Dhe shumë mund të skini. Shumë shumë mirë. Nëse nuk keni sfango. Ja grim. Por do tjetë rezistent kunder nëzërtsis, sepse do ndalën nëzërtsis. Se do japim i qika dhe furë. Për bukur ashtë do e skuqim mirë filetën e gjitësit. Do e lidhën që të majmë formën në rumbu lakë. Edhe pasaj do e vendosim e në furë. Pas të vendosim furë, do i bëjmë një shtres me mustard Hellmann's edhe buk të grirë. Mund të aromatizoni nëse do një bukën me erëzë, por ne do të bëjmë thjesht me bukë që të marim qikat e kercët, pjesën kercët, edhe shumë i mirë. Tani po valon për thuaj se qumshi. Më gëmë pak fare kripë, por kompensoni shumë mirë kripën me parmigjanë, se parmigjanë që këmë të thonë gjithmonë është pak i kripur, pra taj mos i edhni shumë. Ashtë që i krimur sepse stagjunohet, 24 muaj, edhe për të bërë një kile djath parmigiano të duen 13 litra qumësht. Pandaj është shumë i mirë. Ha, tëni, ju të dosim gjithë parmigiano në grirë, këtu, opa, dhe edhe mirë më thikë. Ope! Që
shumë të bëthuaj është gati. Sa valon, ka vasha vaj, dhe kohë, do marë filetot e derri, edhe do e lirë pak. Mund edhe të përdorni fileto vici, nëse nuk mund të konsumoni mishin e derit, shka që dhe problem. Fileto vici, mund të bëjë fileto pule, si pas dietës që keni ose traditës. Shka problem fare, me fëtëma që të mësoni me bëhë kremin e ndërtufit dhe të dalë një shie shumë e mirë. E shtypim i qi, që ta reguvaj. Tu përtuaj se po valon, dhe i herim direkt patatet lurë, duke përzirë, që mos nga kryo e kokriza. Fileton e lidhim që ta ruin formën e bukur rumullake, që ka. Do lidhim me vashavash, do qik durim ke kjo pjesë e lidhjes, po që mërzisni, sepse në fund të shioni një recet super të mirë. Qëtë fantastike më mërte. Opa, më vindë dhe kjo një ide, të lidhim gicin për ato, për gratë që janë në shtëpi, të lidhim gicin, kur t'i shofesh në dagë duke lidhë burë. Fantazia në maksimum. Varë se ka dhe ato anë pozitive në që se t'lirë burën. Ku ishe brëm? Po s'ka gjo, se dhe me thonë, nëse ju këtheni shpi i vonë, bazë këni pjede në i gotë alkohol e këtheni grus, isha me shok duke lujt futbol, nuk du ju besojnë kur. Ma mi e zvejnë ditë, sunit drejt e të vërtet, isha me dëshnorit, edhe pasaj gruja nuk du ju besojnë, aaa, mos bësha ka. Gjdo gjatë është kojë perfekte. Dhe në gjyret, o të da marrë për mos bësha ka, ose përgatitur një se do t'ju lidhë për gjithë dhe një. Pra. Jupa. Që kemi puren, e lejmë, dhe më thonë, me flak të ullët, veshat valoj nga dalë, pa unë gjitur, që për më shumë të lidhët mirë kremi e qumshit, dhe më thonë bëhet kremoz. Sëpse duke valuar, lidhët bëhet kremoz, dhe normalisht redukton pjesa e lëngshme, edhe të bëhet një krem patate fantastik. Kur formohet kremi, pastaj do i hedhim mrenë salsën e tartufit, që t'javim një shije ekstra të mirë. Pluhurin, hidhë një vash-avash, sepse në vërsi të undyre si ka qumështi, dhe mund tjetë qumës të skërmato, për të mëndë skërmato, ose i tero, që ka shkru me të përqinjën e vjamit, e do më shumë pluhur patates, ose më pak. Pra, këni kujdes. Që që tha dhe Arpjo, ne japim i version, që se do një pak më trash, bëni më trash. E keni në dorë ju të puren, pluhin e pures, që ta bëni sa më trash, ose më të kremot. Pra është fare. Do më një thjesht dhe pure. Qirin kom vetë. Pra, ja ku i lidha do fileto të gicit, edhe tani do i marinojmë direkt, do i marinojmë muke tava që në do nga duhet pastaj për të vendosu në fur, që të bëjmë, që të bëjmë pis vetëm njerë. Pra, marin fileto të gicit, piperit, kjo është konsistenca që kemi bërë. Piperit nga të dy anët. Hopa! Pastaj, krip! Mishi gicit është mishi bardh edhe mund të hedhim kripen për para. Gjo që nuk bëhet për shemë me mishin e vicit, sepse nuk e mishat bardh edhe duke hedhë kripen për para dhe e heqim lëngjet. Vici ose mishat tjerë të kuq, e duan mrapa. Pastaj, pas kuqet. Dhe sa mishat e bardh, si pula, si lepuri, si derri, mund të hedhim për para. E mle edhe mirë gjithë kripe që ka shkull këtë tava, ja. Dukini gjithmonë kujdes në gatimin e mishit gicit, sepse mishit gicit do të gatuar komplesisht, nuk bëhet asë medium rare, do të është benkot, dhe me thonë gatuat shumë të mirë. Nese mishit vicit le gjallë, është mëjë mirë në qëse le zemra e kuqe gjallë, mishit gicit do piqet komplet. Do jeti pjekur mrena, jashtë, anash, gjithan lej, do jeti pjekur. Nese nuk di një pjekjet, ma mirë bleni ka një kozë shumë të ullet, një termometer që ka një fje hekuri, që më da fusë një mrenda të majnë hekurit. Dhe mba temperaturën e brendshme të... Rëndësi ka që ta ketë kaluar 75 gradë. Edhe, dhe me thonë që është i pjekur, dhe keni në regu pëstar. Pra e ku e kemi kremin, ndërko i hedhëm parmigianon, i hedhëm gjithashtu dhe tartufi. Yes! Dhe kalujem në mikserin. Ko, shgati dhe fileto për të skuqur. Ka një ronë fantastike tartufi. Super fantastike. O, lala. Pra, mas postojmë tej, që... Marim tiganin tjetër, edhe e vendosim për të ngro. Pop. Në maksimum. Marim 2 selpi hudër, se njëri duhet për kërpullat. Op.
Opa! Dhe vendosim hudrën ke tigani. Dhe se marinojmë mishin për para me vaj, nuk ka nevoj të hendhim vajnë ke tigani. Dhe lejmë tigani një ngrohet vetë dhe pasaj dhe hendhim mishin që të marrë një kore më të mirë. Hopla! Pra këtu, ndërkohë e grim kremin shumë shumë mirë, dhe sa të eliminojët pjesën e kokrizave. Oh, la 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 la. Ja, po ngrohet. Shish po ngrohet. Vendosim fileton. Hola. Ngrohem tiganin pa vaj edhe pastaj vendosim fileton për të skuqur. Opa. Shumë e rëndësishme. Gjede kjo vaj që kemi lënë ke tava. Do i mbledhim gjithin. Edhe duhe hedhe mrena kë filetot. A da një krem super, super, super mirë. Më gof, vetëm pak fa e krip. Si gjithmon kremrat, kini shumë kujdes, kripra hedhe gjithmon në fund, si që kemi thënë. Sepse, base mund të dani me kripë që shduhet. Tani, e si edhe mishi. Kini shumë kujdes si mos digjet, shumë rëndësishme. Se të bëni atë pjesën kërce për para, të pjeta marë në gjyrën mirë të mishi. E do me pa tjetë pjesën kërce. Pasaj, do me marë një mitas, ku do vendosim pak mustard, edhe do kemi nevoj për shokun tonë penel, që lujmë shpin. Mas me e duart janë më mirë. Na, na, peneli. Sepse mishin do të trajtuar me duart. Si ka thënë, mishi dhe... Për çfarë mishi ki fjallin? Se... Mishderja po... E thënë me italiane, mishi, anë falni, pula dhe gruja dhe nuk përdojt piruni, përndaj njëtën gjërë do të përbërë dhe këtu. Po thët pula dhe gruja, nuk thët deri dhe gruja. Po mi më përshë. Basi për derin e thot më mirë. Përnoni ato gjuhe. Brillat. Hesim hudren, se së në duhet më, se e ka marrë vaj atë aromën e hudres, apo tigani, se thënë zatje. Ola. Ola. Pa, në të njëri tiganë pasaj, do gatuem edhe kërpurrat. Ne kemi marrë disa kërpurrat më dhaja, që sa të buka janë. Janë fantastike. Janë fantastike. Opa! Dhe i presim pjesë në katërshe. Ua, sa kremi. Të tiri aroma dhe shia që ka brënda. Se kërpurrat janë 80% është vetëm ujë, përndaj mos ta konsumohen. Se kur i hedhim tiganë, sigurisht ato lëshon gjithë ujën dhe mbetë shumë pak që sustancë. Edhe gjithë tjetër që vëdhë shpikoj ju këtu, përveç pjesës si përmendë poshtë, edhe ansore do skuqen shumë mirë. Gjithë ansore që ti majnë gjitha lëngjët mërë në mishi edhe të bëhet super, super i mirë. Opa! A do e bëjmë qik flaka? Po. Ne të do një vosa skena shumë e flakë, nuk keni nevoj të hidhni, si quen, konjak e budalliqet tjera, Ola, mjefton pak uj, për të bërë thjesht zjarë, se nuk ashtë duhet për në gjohë. Let it burn, let it burn, abra kadabra. Oke, mu të bërë edhe me verë, po nuk ka nevoj me shpetu 10 litra kunjak. Që që kemi? E kalojmë mishin... Këtava. Këtava. Dhe heqim spangon. E tigani njëri dhe përdojnë për kërpurët. Tigani njëri tigani dhe përdojnë për kërpurët. Dhe do pak vaj se bubëm ty më pare. Do dhe pak vaj fare. Poko, poko. Dhe gjithashtu një thelpi hudër. Dhe gjithë lëkurësi që s'ka vetëm për të aromatizuar vaj. Pra, këtu kemi mishin e gjicit. Do i heqim spangon. Opara. Me delikatesë, pa predigishtat. Shkolli se jashtë është bo kertës mishi mrenda shumë i butë. Në këtë mënyrë do i majnë gjitha lanqët mrenda dhe do bëhet super super i mirë, do rrinë gjelë super i butë. Hopla. Tani, si që kemi shokun mish. Shokun mish. Do marrim mustarden, që më ka humbur, nuk e gjejmë. A, kishtë të dedikatora. Po pastroj pak se është vërtet të flaka bën bukuri, po. Ne ka bërë sopë. Dhe me thonë, të jemi sinqet, flaka e diçka e bukur që do një bo pak skenë. Por realisht e i vaj aty do marrë i erë nafte të djegur.
Për fat që ishte gjatë kushur, kështu që nuk e kam marrë erë, se hoqë me direkt. Po mos e bëni flakën. Një, se qoni zjarë shpinë, pa mjetë keni një siguracion kundra zjarë. Edhe dy, e prish një shirë në shimi, që mos e bëni. Sigurit që po. Okej, e lymë me mustard, me penel, gjithë fileton. E lymë mirë, gjithë andej. Si, për poshtë, lartë. Me pak mustard, dhe mos e exageroni. Mjaftoni 20 gram mustard, ta keni aty mrena, edhe ta penelojmë avash avash mishin. Dekor, dekor purdhat, pa krip, janë shumë thjeshta. Vaj, krip, piper. Në qoftë keni erëzat freskët që janë trumza ose rozmarini, rozmarini shkon shumë shumë mirë. Rozmarini ka gjithandej. Shkoni këtu mshiun që ka një kopsht me rozmarinë dhe vjedhni rozmarinën. Ka një rrof fantastik dekor purdhat. Pra këtu kemi edhe bukën galet. Edhe e hapim e vendosim kë pjata. Marrim thjesht një pjatë. Vendosim gjithë bukën. Edhe e kaloj fileton ke buka e aromatizuar. Pra, si kemi bërë galet, e vendosim këtë tava, bëjmë edhe tjetrën. Mos harroni furrën ndezur 190 gradë. Pra, edhe këto purdhat janë gati. Më fali. Voilà. Këto purdhat janë gati dhe i vendosim këtë tava bashkë me fileton. Edhe direkt ke furra. Vaj. Ule. Na bëni, duke na bëri dëma i tymi. Pasë me flaka. Ola. Tani, do të shojmë diçka tjetër shumë interesante. Me mishin e vit, me mishin e gicit, me si çdo dhe mish tjetër, shkojnë shumë mirë dhe qepët e karamelizuar. Yes. Ju duhen vetëm pak ingredient, pak sheqer. Qep të ëmbla edhe gjithashtu dhe pak uthull balsamike. Sheqerin e edhe mrena pasi gjë tjetër. Mjaftojnë dy kokra qep. Ople. Qepët i bëjmë kështu me spikjo, që më thonë që do të thotë me thelpi. Me thelpi. Si hudra. Pra do ta lejni pjesën e sipërme, mos e prisni gjithën, edhe pjesën e poshtme, që të ri ta mbaj pothuajse të gjithën pjesën. Sepse kur shkojmë i presim, zakonisht to rrathët ikin, por në këtë rast nuk ju ikin nëse e prisni shumë pak pjesën e sipërme. Yes. Ja, ja u kemi. Nuk zhukem fare. Pra, sa të shkrihet pak sheqeri, i vendosim edhe qepët aty brenda. Me një lukë druri, ja kemi qepujkat. Ja, po fillon të karamelizohet aq shpejt, sa që keni idenë. Ndërkohë që karamelizohen këto qepujkat e mira, që janë të kuqe, janë shumë të ëmbla, shumë të fantastike. Kreni do gicit, mbështoj 7 minuta, edhe po do jetë gati çdo gjë, do kompozojmë pjatë. Kremin e kemi gjatë gati, po na pret. Ja, këtu u karamelizu sheqeri, shikoni direkt, shumë thjesht. Përzieni sa më mirë. Edhe para se fillon të bëhet muersu, do e heqim i qinë nga zjarë që të blokojmë atë fluksin e temperaturës si mos nga digjet. Sëpse e shkon që qërë 200 gradë dhe rizikojmë që nga djegën. Rizikojmë vërte djegën e... O, përzi mirë. Ja, shkam në karamelizu. Shikoni, të bënë gjyrë bakër edhe... Pëndosim qepët brenda. Obla. Fantastike. Edhe i lëngë sheqeri. I karamelizojmë shumë pak me sheqerin, pastaj pak udhull balsamike dhe i lejmë një flak shumë të butë derisa të reduktohet të thuaj sekret edhe qepa me karamelizohet dhe me aromen bëhet ato dolqe. Ola. Kje edhe pak udhull. Vaj. Ush. Stop dhe. Oh yeah. Edhe e lejmë që të valojnë. Presim të pomodorinit. Vetëm keni kujdes, mos rrini kur hidhni udhull duke gatuar, mos rrini atë. Rrini me rrëna. Ja. Ego. Sa po ndodhi? Ka një veti shumë të fortë. Do të thonë, nëse jeni me grip, keni një hundë të bllokuara, bëni çik çep të karamelizuar, merrni frymën, zbllokon hundët direkt. Jo hundët, po zbllokon edhe gjithë pulmonet. Presim të pomodorinit, kemi pak sallaturina. Edhe vazhdojmë e kompozojmë direkt pjatën, sepse i kemi gjerë për thuj se gadi. Yes. Sepse kemi filetët janë gadi me gjithë kërpurët mërën të furra. Kremi është gadi, salata është gadi. Edhe bukura e salatës, s'kemi nevoj të marinojmë fare, sepse me kremi që kemi poshtë, me kërpurët, me qepin e karamelizume, kemi një bol kremëna, që do shkojnë aromatizojnë edhe salatët, ndryshe do bëhet shumë më rëndë. Tani, marrim kremin e tartufit. Mua më zdiq kjo. E po ti, do minej edhe me kokësim. Po s'dua që nuk mos në nxiten. E pranoj sfiden.
Duke se fitoj udhulla. Fiton udhulla me vërtet. Pra, sheqeri e bën krem pothuajse udhën. Udhulla do avulloj pothuajse të gjitha, mbetet vetëm ajo pjesa më e mirë dhe e fortë. Pa. Shkoni kremin e tartufit me patate. Edhe do vendosim goxha krem në fund të pjatës. Edhe përhapim pak rrethor. Ja. Kaq shumë thjesht. Vazhdoj me pjatën tjetër. Upa. Edhe hapim pak rrethore. Pra. Yes. Se s'po nuk po rrimo aty të mbyti. Ka të rriu se pëlqen udhulla. Edhem shumë pak sallat. La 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 la. Pak domate pomodorini. Pak domate. Djatas, majtas, majtas, djatas. Të gjitha ndej. Ndërkohë dhe fileto, mungojnë shumë pak minuta për të qenë gati. Pak minuta, një minutë, gati. Edhe gjithashtu dhe qepa po është në përfundim të karamelizimit. Ola. Marim një lukë të vogël për qepën, që ta marim me pak nga salsa e vetë. Ja, kemi këtë perfekte. Dhe 2 sekundi më gondë dhe pak, dhe sa të shuhet kremi. Dhe ko filet është gati. Wow, fantastik. Ola. Marim një letë, kujdes mos digjen një këdora. Ula, hajte. Do vime ato maskat rrën tjetër. I pasve ato maskat... Maskat e të qojnë makina. Po. Jo, kemi super filetot. Okej. Ka një copë kërpurë për racion, mos e këtë gjironi. Filetot. Si për kërpurës. Opa. Që mos të bje. Fantastik. Shalala. In the morning. Fantastico. Hola. Kemi një gati, po të dhishtë një pjatë restoranti, shumë fantastike, me të buda dhice. Moskoni të konsumoni pjatën, bëjnë nga njërë dhe shpi vetë. Ja të kam të edhe, dëmojnë qikë. Po. Kemi që pujkat, është bërë dhe kremi balsamik. Interesant është marim dhe pak kremi të jajdim sipër. Ja, vendosim qa që pujka djatë dhe smajtas. Do jenë pak tafta edhe pak të ombla, do jenë është një qka fantastike. Do e provoni vetë për të besuar, me sa të mjëra janë. Dhe me sa pak koso bëhen. Ja. Qe pujkat. Dhe. Dhe pak nga uthulla. Dhe pak nga kremi, që është bërë. Yes. Oh, yes. Na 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 na. Filet ogici me tartuf, për 2 persona ju duhen 2 filet ogici, 1 liter qumësht, 125 gram pure patatesh, 50 gram krem tartufi, salat mix, 50 ml uthull balsamike, 50 gram galet, 20 gram mustard, spango, 50 gram pomodorini, 70 gram parmigiano, 2 kërpuda, 400 ml pana, 3 thelpi hudër, krip dhe piper. Pra, kjo është receta jo për sot, mos harroni ne shihemi çdo ditë nga hëna deri në premte në krip dhe piper. Me receta fantastike edhe pak wild, dhe më thonë të egra. Egra, të veçanta dhe të bukura. Shumë mija, kjo ka rëndësi. Shumë faleminderit. Ciao. Ciao.